Dialogu Kosovë-Serbi nuk do ndërpritet pavarësisht problematikave që lidhen me rastin Haradinaj, kështu është shprehur ministra e Kosovës për dialog Edita Tahiri, e cila theksoi se nëse Prishtina do të vendoste që të rriqej nga procesi negociator i Brukselit, ky veprim do të sillte pasoja mjaft negative për vendin. Ajo shtoi se qeveria e Kosovës do të vijojë të ushtrojë presion për zbatimin e marrëveshjeve që janë arritur deri më tani. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës dhe dy partitë të tjera opozitare gjatë seancës së jashtëzakonshme të thirrur për rastin Haradinaj propozuan përmes një rezolute që ndërpritej në mënyrë të menjëhershme dialogu me Serbinë, deri në shfuqizimin e të gjithë urdhër arresteve të lëshuara nga Beogradi për ish antarët e UÇK-s. Megjithatë, ky propozim nuk u mbështet nga partitë e majorancës, gjë që solli mosmiratimin e asnjë rezolute për liderin e AK-s. Edhe Haradinaj, pas lirimit me kush nga gjykata franceze, deklaroi për mediat kosovare se Prishtina duhet të ndjekë parimin e reciprocitet me Serbinë. Megjithatë, duket se presioni i madh i Brukselit i pamundson liderëve kosovar të marrin veprime të tilla.